Dhimbje dhe solidaritetin më të madh njerëzore një herazi politik kanë përcjellë mbi 2 orë omazhe për nder të 4 policëve të rënë në krye të detyrës. Qindra e qindra uniforma blu. Politikanë, qytetarë janë bashkuar dhimbjes së familjarëve në ditën e shpallur zi kombëtare. Kryeministri Berisha e cilësoi një përpjekje heroike në luftën kundër krimit aksionin policor që fatkeqësisht mori jetën e Fatos Xhanit, Altin Dizdarit, Kastriot Feskajt dhe Sajmir Tuçkallarit. Kryetari i qeverisë u përul me nderim për para trupit pajet të 4 policëve, si dhe takoi familjarët e tyre, të ngërthyer në dhimbje të thellë nga kjo humbje e madhe. Në deklarimin e tij për median, me një shfaqje të dukshme të hidhërimit mbi ngjarjen, kryeministri Berisha tha se vendi humbi 4 heronj. Përcjellim sot 4 bitë të shqyrë të kombit të cilët ranë në kryet detyrës për të bërë jetën më të sigurt. Fatosi, Kastrioti, Sajmiri dhe Altini nuk janë më ranë në një operacion ndaj njerit prej kriminelve më të rrezikshëm dritandajti. Ishte një kërcënim i madh me rrjetet kriminale që drejtonte brenda dhe jashtë vendit. Humbja e jetës tyre është jashtëzakonisht e rëndë dhe e dhimbshme. Kryeministri Berisha theksoi se pavarësisht këtyre ngjarjeve, asgjë nuk do të ndalë përpjekjet e shtetit për të luftuar edhe më ashpër krimin e organizuar. Ky krim i shëmtuar i një bande kriminale e cila do të marrë ndëshkimin më të madh nga organet e drejtësisë, kam bindjen më të thellë se nuk do të cenoj as pak vendosmërinë e forcave tona të rendit për t'i dhënë kriminelëve dhe krimit organizuar përgjigjen me zero tolerancë sikundër gjersot. A ja doli të këpus jetët e tyre, por verdikti dhe ligji do të veprojnë ndaj ti dhe bashkëpunëtorve ti me ashpërsinë më të madhe. Edhe njëherë, unë duhet të shpreh ushtrimin tim më të thellë fëmijëve, familjarëve, bashkëshorteve, prindërve, shokëve, kolegëve dhe miqve të Fatosit, Sajmirit, Kastriotit, Altinit, të shpreh mbështetjen më të plot forcave të rendit për të gjithë vendosmërinë e tyre për të shtypur krimin organizuar me zero tolerancë. Presidenti i Republikës Bamir Topi, kryeparlamentarja Josefina Topalli, ministri i Brendshëm Bujar Nishani, antar të kabinetit qeveritar, politikanë të ndryshëm, kanë zhvilluar homazhe për nder të viktimave. Në deklarimet e tyre mediatike, ata i shprehën ngushëllimet më të sinqerta familjarëve, si dhe theksuan nevojën për përgjigje të ashpër ligjore ndaj krimit. Përpara se të ishin oficerë, ishin qytetarë këtij vendi, qytetarë devotshëm, ishin familjarë dhe padyshim sot ka një ndjenjë të dyfisht, sikurse e thash, një dhimbje pafund, por edhe një vlerësim i madh për këta njerëz që përballen në çdo moment me krimin, që në disa momente është mjaft i sofistikuar. Unë dëshiroj të rishpreh ngushëllimet më sinqerta për familjet, padyshim të shpreh solidaritetin tim të plot për forcat e rendit, do të nxisja me shumë forcë të gjitha institucionet e specializuara që të bëjnë sa më shpejt zbardhjen e plot të këtij momenti tragjik, por të dhënë edhe një herë mesazhin e fortë që duhet të vijë nga çdo institucion për vendosjen e ligjit kudo në çdo lloj strukture të shtetit shqiptar. Fatos Xhani, Sajmir Tuçkallari, Altin Dizdari, Kastriot Feska janë herojton. Ato janë modeli i moralit. Sot më shumë se kur të gjithë shqiptarët janë bashkë. Dua të shpreh edhe një herë ushëllimet më të thella familjes, nënave të tyre, bashkëshorteve të tyre, dhimbjen më të madhe fëmijëve të tyre të vegjël.
ishin djemton, ishin djemtëri, më të mirët, njeri më i mirë se tjetëri. Por në tjetën kohë, duhet të shprej mbështetjen dhe solidaritetin më të madh policisë së shtetit, që edhe kësaj rrallë, me sakrificën e saj, dëshmoj se më shumë se kur është e vendosur në luftën kundër krimit. Një humbje e madhe, jo vetëm për familjen, po besoj një humbje e madhe për Shqipërinë, për forcat e rendit. Duhet të shpreh ngushëllimet tona të sinqerta, ngushëllimet e gjithë Partisë Socialiste për familjet e të rënve në krye të detyrës. Dua të them që ky duhet të jetë një apel i fortë për mbrojtjen e forcave të rendit, të cilat kryejnë një detyrë fisnike dhe që bëhen viktimë e krimit. Ne jemi këtu jo vetëm për të shprehur ngushëllimet më të sinqerta familjarëve të katër dëshmorëve të ADHD-ut, të rënë në krye të detyrës dhe, por njëkohësisht edhe për të shprehur solidaritetin dhe për krajën tonë, për policinë e shtetit, për gjithë forcat e sigurisë dhe të ligjit në vend, për detyrën jashtëzakonisht rëndësishme dhe fisnike për të garantuar sigurinë e vendit dhe të qytetarëve tan në një luftë pamëshirshme me krimin, sikurse tregoi edhe ngjarja e djeshme, e cila besoj do të shërbej për të rritur forcën goditëse ndaj krimit. Të shpallur dëshmorë të ADHD-ut, katër punojësit e policisë së shtetit, Fatos Gjani, Altin Dizdari, Kastriot Feskaj dhe Sajmir Duçkallari, do të prehen në varezat të dëshmorëve. Vëllezër të shtrenj, ndërsa ju e bekuat kombin me gjakun tuaj, Zoti e bekoft familjen tuaj dhe Shqipërinë. Leti kujtojmë dhe njëherë me një minut heshtje për para prejes së tyre në banesën e fundit. Edhe këtu, një ceremonie e posaçme ka shoqëruar përcjelljen e tyre drejt banesës së fundit në praninë e përfaqësuesve më të lartë të shtetit.